Trejgjët globale të gazit pritet të mbeten të të kuru ra vitin e arshëm pasi furnizimet në tubacionet ruse do të zvoglohen dhe kërkesa në Europë do të bjerë në përgjigje të masave të kursimit e energjis dhe të të larta, deklaroj agjensia ndërkomtare energjisë. Trejgjët e gazit natyron në mbar boton jatë kurru që nga viti 2021 dhe konsumi global pritet të bjerë me 0.8% këtë vit, si rezultati një kërkeset të ullut rekord prej 10% në Europë, tha agjensia në raportin e sajtë të rëmujor. Ndërko, konsumi global i gazit parashikohet të rritet me vetëm 0.4% vitin e arshëm. Në Europë, konsumi i gazit ka rënë me 10% në 8 muajt e këti viti krasuar me të njëtën periut të viti 2021, inëzitur nga një rënje prej 15% në sektorin industrial, pasi bizneset ku fizuan prodhimin për shkak të rritje së të shmimeve. Funizimi nga gasel si rus në Europë është ullu këtë vit dhe tani ka vetëm një rjedhje pas mbylljes së Nord Stream 1 nga Rusia në Gjermani në fillim të shtatorit. Nëse Moska kryen një kërcenim për të sankcionuar firmën Ukrajina se të energjisë naftogaz, një nga rrugët e fundit funksionalet të furnizimit me gaz rusë në Europë mu të mbyllet, duke përkejsuar kështu mëtej të i krizën energjitike pikërisht kur filonstina e dimrit. Europa është përpjekur të kompensoj mungesën e gazit rusë këtë vit, pjesërisht për mes rritjes e importeve të gazit natyror të lëngshëm. IEA parashikon që importet e gazit të lëngshëm në Europë do të rriten me mbi 60 miliard metra kubë këtë vit, ose më shumë se dy fishi i sasi së shtuar të kapacitetit global të eksportit. Kjo do të thotë se importet e gazit të lëngshëm në Azi mund të qëndrojnë në nivele më të ulta se vitin e kaluar për pjesën tjetër të viti 2022, për shkak të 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 larta në Europë. Me gjitha të, importët e gazit të lëngshëm nga Kina mund të rritën vitin e ardshëm si pas një serie kontrat ashtë të reja të lidhuar që nga filimi viti 2021, ndërsa një dimër më iftot se mesatarja do të rezultoj gjithashtu në kërkes shtes nga Azia veri lindore. IEA ja, thasen nëse furnizimi rusë në Europë ndalet plotësisht nga një nëntori, depozitimi gazit në BE do tjetë më pak se 20% i plot në shkurt, nëse furnizimi me gaz të lëngshëm mbetet në nivellet të larta. Por, nëse ky furnizim ulë depozitat në shkur 2023 mund të jenë vetëm 5% të mbushura. Aktualisht, nivellet e depozitimit të gazit në BE janë më shumë se 88%.